Buçi më bu Se mbaj mend. C H C H I. Bu C H I. E, po. Kemi harruar si fillohet tash. Shi, mirë se më erdhe plako, si je? Të gjeta mirë. Mirë. Gjeon Hasani. Dario. Jonas. Kush është ky? Kush e tjerë? Po Buçi pse jo Buçi? Kështu ka ngelur edhe kur është ngritur që në fillim, nga që çunat Buçi, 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 edhe duke u menduar të pija ditë, po thoshim çe t'ja vejm, çe t'ja vejm, than po vjeja bëri dhe jo të me dosh për emra kot veja aty Buçi Podcast me rregull jemi kot tash. Të bësh kot jo me experience, jo unë Bleoni dhe jeta ime, do të thënë këto gjërat kështu ishin shumë cringe, domethënë. Edhe. Gjeon. Plako, si je? Mirë, që si zot. Si të shkojnë gjëra? Si po të ecën dhe Ramazani, se je edhe besimtar? Tash një 7:20 e hapa, shumë mirë, po më shkon në krahasim me vitet e tjera. Po i shikoj çik fryt edhe nga ana shëndetësore dhe nga ana psikologjike sidomos. E kuptoj. Është edhe më hamendje që është disi, domethënë minimalisht më e thjesht tani që të rriqet një më afër ditëve të shkurtra, domethënë. Jo, tash i bëhet më e vështirë. Është, më thënë, është teknikisht po sepse shkon afër shkojmë afër verës, kështu që vera ka më shumë ditë dhe nëse ke më shumë ditë, do agjërosh më shumë. Pra mua më shtohet me nga 2 minuta çdo ditë. Por në E kuptoj. 10 vitet e ardhshme cikli i hënës do jetë që do vi, domethënë nëse sot këtë radhë ra mars, prill, do bjeri shkurt mars, pastaj janar shkurt, pastaj dhjetor. E, në këtë prizmë e kisha, domethënë që Më thjesht, po, për 10 vitet e ardhshme që janë parë në kalendar astronomik. Super, super fare. Super fare. Je besimtar, domethënë, se kjo është pyetje idiote, me thënë drejtë, je devot, domethënë, po falesh pra ko i kryen besim ato takamet? Unë kam një marrëdhënie shumë të çuditshme me fen, me islamin, sepse kam qenë në medrese 5 vjet, në klasa 5 deri në klasë 9. Dhe atje, ke parasysh stili i një shkolle fetare është pak stil autoritar dhe pak stil që të Megjithëse ata ishin shumë mikpritës ndaj mendimit kritik dhe ndaj logjikës, në aspektet fetare nuk pranonin shumë skepticizëm. Dhe unë këtë skepticizëm pastaj e ruajta më vonë dhe u bëra komplet ateist nga gjimnazi, dhe u bëra madje antiteist. Kam pas një faqe të quajtur Kulla e Rojës, që ishte domethënë ironi ndaj revistës Kulla e Rojës për dëshmitarët e Jehovait. Ka ja 3 vjet që me thënë drejtën duke lexuar Carl Jungun në fillim, që është psikanalist i famshëm, ai pash që përderisa e kam shumë qejf dhe psikologjinë, antropologjinë, këto lëndët që merren me natyrën e njeriu, duke parë që feja, po edhe mitologjia dhe çdo lloj gjëje e botës së vjetër, botës së lashtë, e ka një lloj kuptimi psikologjik tek njeriu, më dha një lloj kështu, një lloj rizgjim interesi tek gjitha fetë, tek gjitha po veçanërisht islami që e praktikoj, po. Falem, domethënë, agjëroj. E kuptoj. Po ti edhe një cigare, ti në se njerëz. Normalisht, edhe unë kam pasur një eksperiencë të afërt me këtë, domethënë, sepse edhe unë vi nga një familje, domethënë, që kanë qenë musliman, që i domethënë, familja ime, maja dhe babi, domethënë, nuk i kryenin faljet, po ka pasur gjyshin që ka qenë imam. Por çuditërisht unë herën e parë kam qenë në kishë, domethënë, një dy vite, jo në xhami, edhe gjyshin e kam pas goxha liberal që nuk bezdisej, domethënë, përkundrazi kishte qef merrte kështu në prerë, diskutonim. Edhe pastaj më vonë kanë shkuar në xhami, mënyra se si ai fati që më ka qelluar mua me ato dy institucione që kanë shkuar kanë qenë goxha shumë negative, goxha shumë ndarëse mes njerëzit, domethënë që e fillon kaloni 6 muaj tash një po do rish me vëllezërit tanë krishterë ose do rish me vëllezërit tanë muslimanë. Kupton? Edhe mua ato gjëra nuk më pëlqejnë se unë dua të rri me kë dua unë, e kupton edhe. Kur je rritur në një ambient që as babai jot nuk të ka thënë do rish me këtë apo me atë, është e vështirë për dikë tjetër që të vendosi kushtet ty. E kuptoj shumë qartë dhe më beso, domethënë, unë jam musliman, por në ka grup fetare që më kanë zët, janë po muslimanët. Dhe e bukura dhe e shëmtuara e historisë së feve është që po të shikosh historinë, Moisiu ju kundërvu autoritetit fetar të kohës së tij, që ishte faraoni dhe magjistarët e Egjiptit që i thonin do ndjekësh fenë tonë ose i kris bythën. Edhe Jezusit i thonin do ndjekësh fenë tonë të farisejve, të priftërinjve të Izraelit ose i kris bythën. Edhe Muhamedit të njëjtën gjë i thanë paganët e Mekës. Fet nisin si grupe njerëzish të persekutuar, njerëz paqësor të persekutuar. Me kalimin e kohës pastaj ky grupi i vogël merr pushtetin, po flasim pasardhësit e tyre që kanë dhe janë shkëputur dhe nga kjo përshpirtshmëria e fesë dhe thjesht i intereson pushteti politik, pushteti ekonomik, dhe pastaj bëhen vet fet shtypse, fet që i ndajnë njerëzit, fet që nuk i përbashkojnë. Në qoftë se feja, që nga religio, do të thënë të rilidhesh, nuk përbashkon njerëzit, nuk i lidh njerëzit, nuk është fe e Zotit, është fe e njeriut, për mendimin tim. Gjithmonë. E drejtë, i një mendim jam dhe unë, edhe njësoj si ti kur jam shkëputur nga Shqipëria, pastaj kam kaluar një periudhë gjatë ateiste, po goxha radikale, domethënë që si e si të kundërshtoja çdo lloj gjëje. Edhe le të themi këtë vitin e fundit jam rikthyer edhe unë, po për çudi më ka tërhequr katolicizmi. Pavarësisht se me aq sa kam lexuar unë, ndryshimet e katolicizmit dhe islamin suni për shembull janë minimale. Domethënë, Çështja e Trinitetit vetëm që gjithsesi unë nga përditshmëria e kam fjalën, e kam më shumë fjalën nga përditshmëria, domethënë nga mënyra e jetesës edhe ato çfarë kërkon në thonjëza feja nga ty, unë mendoj se janë thjesht minimale. Pastaj në teologji normalisht ka debate që vazhdojnë me vite, domethënë. Një nga miqtë e mi më të mirë është katolik, domethënë, dhe unë shkoj mirë me këdo person të çdo lloj feje që e njeh fenë e vet, sidomos. Dhe mund të kemi mospajtime teologjike sa të duash, por në fund fundit nëse shikon shpirtin e njeriut, nuk të prish punë në shoqëri dhe në vëllazëri ndërnjerëzore. Është i kemi pasur, ne kemi pasur si flamurtar këtë bashkëjetesën bashkë që prej krijimit të shtetit, po me sa duket ajo nuk diskutohet, domethënë, po pavarësisht për shkak të injorancës apo të dëshirës, e kemi pasur të bashkëjetesë me njëri tjetrin, domethënë të mirë, deri në një farë pike, ose të paktën është dukur sikur ka qenë e mirë. Kurse e kam vënë që këto kohët e fundit është sikur po shtyhet, sikur po shitet kjo lufta mes njerëzve që është luftë idiote, që s'ka kuptim. Dhe në Shqipëri gjithmonë s'ka nesur këto plane, po të vësh re gjithë rrymat puritaniste ose rrymat ekstreme që kanë ardhur sidomos mas vitit 90, viteve 90 në Shqipëri, nuk kanë ecur për shumë pak vite dhe s'kan ecur dot më sepse nuk ja dalin dot në një mjedis si Shqipëria, ku historikisht nuk kemi pyetur çfarë feje ka tjetri, kemi pyetur çfarë njeriu është, kemi pyetur edhe për financat e tjetrit, po s'kemi pyetur për fenë. Kështu që prandaj dhe dështojnë tilla lëvizje puritane që duan të ndajnë njerëzit. Është goxha interesante kjo, domethënë se unë shikoj edhe nga një këndvështrim që tani është diçka e mirë për shembull, sepse na jep një lloj mburoje, edhe kjo ignoranca rreth fesë, domethënë edhe pse ne nuk shumica domethënë edhe si muslimanë ose të krishterë thonë që jam, edhe kaq, domethënë, edhe unë nuk pretendoj në asnjë moment që kam njohuri mjaftueshëm për ta interpretuar të plot. Por dashur pa dashur ka qenë një mburojë, le të themi, kundër këtyre problematikave, sepse ne do e kishim shumë të vështirë mbijetesën në fillim tona, nëse ne do kishim këto ndarje, domethënë do ishim, beson ti se do ishim copëzuar komplet nëse ne do e kishim krijuar shtetin në bazë të një fesë apo një fesë tjetër? Këtu ndoshta nacionalistët e egër të Shqipërisë do më shajnë ose do më kryqëzojnë, po për mendimin tim, me gjithë të këqijat e perandorisë osmane, Mendoj që Perandoria Osmane ka ruajtur një lloj multikulturaliteti këtu në Shqipëri, që dhe një lloj ndër respekti fetar, sepse jo për t'i bërë qefin atyre, por rreziku i sllavizimit në veri dhe i helenizimit në jug ka qenë shumë i madh dhe rrezikon ose dhe i italianizimit ose austro-hungarizimit përmes pra do ishin bërë grek, sllav dhe një pjesë italian austro-hungarez. Kurse në këtë lloj mënyre, ai Ali Pasha që ishte priste koka andej këtej, ai bëri një shtet me musliman, me katolik, me ortodoks, dhe në fund fare i tha vetes jam epiriot, jam shqiptar. Kështu që patjetër ka qenë buroj, ashtu ka ecë dhe historia, po dhe ka një, besoj ka, çdo popull ka një shpirt të vetin, ka një lloj psikologjie të vetën etnike që e dallon nga popujt e tjerë. Dhe neve kemi fatin që e kemi këtë psikologji kështu shumë individualiste, domethënë nuk kemi menduar si një shtet si kolektiv, kemi menduar si Po janë disa, do të thënë janë disa kahe gjithmonë po të shikojmë realitetin shqiptar, se po ta vëmë re për shembull në veri të vendit. Në veri të vendit po flas njëjtë edhe për Malin e Zi dhe për Kosovën dhe për Sanxhakun, domethënë Islami vërtet i ka menduar, i ka menduar, i ka ndihmuar shqiptarët e atjeshëm për të ruajtur identitetin e tyre. Pavarësisht se në Sanxhak, domethënë, kohët e fundit të shkatërruar komplet, sepse po përfaqësojnë identitete të tjera, po pak rëndësi ka kjo. Në Mal të Zi dhe në Kosovë, për shembull, Islami ka ndihmuar shumë popullsinë shqiptare që të mbajnë atë identitetin e vet. Normalisht kjo sjell dhe probleme të vogla, për shembull, që janë mbase janë dhe probleme të mëdha, por mua në krahasim me agresivitetin sllav më duken më të vogla si probleme. Domethënë që të hapen pastaj jo turke etj etj. Por e njëjtën gjë nuk e shoh unë për shembull, Dario, që në Maqedoni, në Maqedoni pjesa e sipërme për shembull e ka përdorur mirë Islamin, pastaj pjesa e poshtme këtej nga Ohri janë, e thon, janë Maqedon, vetëm se janë ortodoks. Ti e ke jugun, gjithë territorin që e kemi jashtë në pjesën e jugut të Shqipërisë, domethënë, ato nuk e kanë përdorur. Unë jam çam me origjinë, unë marr shembullin e çamëve, domethënë neve, teknikisht se që sot i quajmë gjenocidi i grekëve kundër çamëve, ai ka qenë gjenocid mbi baza fetare. Dhe Napoleon Zerva, kryevrasi, ka qenë çam teknikisht, ose arvanitës, që çfarë dush, thjesht ka qenë ortodoks, ka pas mbështetjen e një grupi fashist brenda kishës ortodokse greke, që vijon dhe sot e kësaj dite me politikat e veta për ndryshime emrash, vendosje e varrezash etj etj. Por në qoftë se do ishte puna që Islami do ja kishte shkulur identitetin shqiptar njerëzit, pse nuk ja shkuli çamëve? Çamët ishin shumica ishin musliman sunit, pra me mbështetës të Perandorisë Osmane, dhe gjuha jon, gluha jon, siç themi neve, shumë e ngjashme me gjuhën e arbëreshëve dhe me gjuhën e arbanitasve. Pra dhe edhe vallet, edhe kënga, pra është një lloj kulture që ruan një lloj tradite shumë të vjetër. Do thotë që i kemi bërë të dyja njëkohësisht, kemi mbajtur dhe fen edhe etninë dhe kulturën. Do me thënë me pak fjalë, do me thënë genocidi grek ishte shumë herë më i arritur ose më i mirë bërë se sa ai sllav. Po, mund të thuhet që po. Se Fatkeqësisht, do me thënë. Po. Është interesante dhe me thënë se kombet janë shpikur vonë, sipas antropologëve ose sipas studiuesve, është shpikur në shekullin 19, po ajo që kam zbuluar është që tek shqiptarët ndoshta jemi populli i parë në Evropë që kemi pasur një lloj identiteti etnik para shekullit të 19, para se të shpikej rryma nacionaliste. Që me Skënderbeun, çfarë i vlerësoi Skënderbeu për shembull është që e quajti veten princi i Epirit. Pastaj Ali Pasha e quajti veten po ashtu pasardhës të Epirit, shtetit shqiptar. Kemi pasur identitet kombëtar që vendosin para identitetit fetar. Si me thënë, toka ku kam lindur nuk e zgjedh, kurse fen unë e zgjedh. Ajo që unë nuk zgjedh më bën mua më jep identitetin tim parësor. Kjo na ka favorizuar. Edhe shumë e kanë të vështirë ta kuptojnë këtë pjesën. Si je ti vet nga ana, do të thënë, e lëm fen mënjanë, nga ana patriotiste ose nacionaliste, do të thënë, si mund ta klasifikosh veten? Unë e quaj veten neo-tradicionalist, që do të thotë se jo vetëm tek feja, po edhe tek kultura ose etnia, më intereson shumë që një popull. Një ose një grup njerëzish që janë të përbashkuar nga një set karakteristika, siç është gjuha, siç është vendlindja, më intereson që një popull me kaq shumë të përbashkëta të ruajnë me aq sa kanë fuqi, me gjithë zemër, forcë dhe mund dhe mendje, të ruajnë atë që i kanë lënë paraardhësit e tyre. Pra të marrim gjërat e mira të traditës tonë, kulturës shqiptare, sepse ka vërtet një varfëri, po themi, që ke gjuha. Ke gjuha njëherë më intereson shumë si tani që jam futur stand-up, po edhe më herët, qoftë me shkrime, me poezi, mundohem të gjej ta pasuroj fjalorin tim, të gjej fjalë, të lexoj libra të vjetër, të lexoj përkthime në toskërisht, përkthime në gegrisht, dhe të ruaj çfarë ka kjo traditë, çfarë ka ky kombi imi për të dhënë nga ana e pasurimit të një personi. Ne na pasuron gjuha, na pasuron kultura, na pasuron vallja, këngët e tjera e tjera. Po që të thuash nacionalist ose atdhetar i madh nuk jam, sepse jam i zhgënjyer nga populli im rreth parë. Nga të mitë, nga çamët, nga shqiptarët, nga kosovarët, nga të gjithë. Këtë nuk e them dot, domethënë që Shqipëri, kuqezi o e nuk dal dot ta bëj. E kuptoj. Që ndon për shprehjen kur njerëzit thonë që ne jemi të vdekur, ne s'bëhemi për shembull, edhe jemi inferior kundrejt grekëve ose sllavëve. E, është, po ta marrësh nga psikologjia, se po bëj një master psikologji, po edhe mos ta bëj, domethënë e kam në sensin, po ta marrësh Edhe mos ta bëj. Edhe po mos ta bëj prapë do të thoya se është po një tip interesi kam fjalën. Çdo gjë që i themi vetes është një lloj hipnoze, një lloj sugjestioni që i bëjmë vetes. Prandaj edhe funksionojnë dhe praktikat e përshpirtshme ose meditimi këto, sepse ti del në mëngjes, i thua vetes ca fjalë dhe ja thua ato kur truri është në ca valë të caktuara që është më përthithës ndaj mesazheve. Dhe kur neve themi që nga kur çohemi, hapim sytë dhe themi ky vend nuk bëhet, ky vend nuk bëhet, ky vend nuk bëhet, nuk bëhesh as ti si njeri, as vendi. Sepse ja ke thënë vetes aq shumë shpesh sa që po e beson. Ekziston pastaj edhe krahu tjetër që ti shikon realitetin, mundohesh thua që do bëhet, do bëhet, do bëhet dhe vjen një pikë krisje, s'mban më ujë pilafi, po i thonë. Kjo pastaj është test mendoj unë që gjithë secili gjejnë veten, jam tash jam në pikën që them ati atë më ikë, ata lë çdo lloj shprese që kam për veten, për këtë vend, për karrierën, për ëndrrat e mia, apo ta kaloj si test, ta kaloj si vështirësi psikologjike. Kështu e shikoj. Se janë ashtë kaluar në fillim të pjesën se mua unë u shushata një çik. Plako, bëj një prezantim vetes. Kush është Dario Aruni? Çfarë bën ti? Pse je? Pyetje shumë e bukur se vetëm me një fjalë kush je mund të japësh shumë lloj përgjigjesh. Edhe para pak ditësh po mendoja, domethënë një person kur thot un jam filan fistego, po thot emrin e vet, nuk po thot kush është ai. Nëse thot jam nga ky vend, po thot identitetin e tij kulturor. Nëse thot jam musliman i krishterë, po thot identitetin një identitet tjetër që është i shtuar shumë kohë më vonë. Në këtë lloj kuadri do thoja që jam njeri në radhë parë, pastaj do thoja që jam art dashës, sepse kam mbaruar regji filmi dhe kam bërë edhe një film së fundmi, kam marrë një çmim në Nazaret, ma dha shteti i Izraelit, një festival në Nazaret, jo shteti i Izraelit, po një festival në Nazaret, në qytetin e Jezu Krishtit. Si titullohet filmi që ta ndjekin njerëzit? Titullohet The Echo dhe është bërë me vetëm duke përdorur materiale arkivore nga kinemateka ose kinoteka e Malit të Zi. Ka qenë me materiale nga në 45 deri në 89, po themi, dhe i kam marrë pjesë të shkurtra nga 40-50 filma dhe kam bërë një film, një histori. Është në YouTube The Echo. Jam regjizor, po themi, ose pretendoj të bëhem kineast ose filmmaker, filmbërës. Shkruaj edhe në një poezi, në një shkrim, në një artikull eseistik. Merrem shumë dhe me psikanalizën e artit dhe psikanalizën e religionit. Së fundi po merrem dhe me stand-up comedy, ku po e shikoj që e gjej veten dhe kam premisa, kam të premisa, nuk e kisha parë, kam premisa dhe për stand-up, ka dhe premisa për të bërë dikush. Shiko, unë do ta them në mënyrë, në, nga, në mënyrë komplimenti që ti ke lehtësira. Në krahasim me peers-at e tu, domethënë me krahasim me bashkë profesionistët e tu në stand-up comedy, sepse ti i përfshin në kaq shumë lloj gjëra, ke një background të gjerë, dhe thoshin nga e di, mua më ka sugjeruar Darion si individ, më ka sugjeruar Mario Shlaku, nuk e di nëse të vjen. Mario Shlaku? Do më thuash më vonë. Do ta them unë më vonë, edhe është edhe një person që ka ndjekur, domethënë, ose mund të kesh miqësi, nuk më kujtohet mirë se në kjo që muhabet tavolinën në bira, domethënë, edhe më ka thënë që është i person që do të përshtatet ty në këtë fjalë mua, domethënë nga ana e diskutimit edhe se sa thellë i hyn gjërave dhe unë e vëre që zakonisht, sidomos në këto që ndjekin ne se ky lloj brezi jemi, çfarë të bëjmë tash, stand up comedy me jemi rritur me stand up comedy amerikan, si ma ha mendja shumica që kanë parë stand up comedy përpara se të ishte diçka në Shqipëri. Edhe atje duket janë disa karaktere, domethënë që kur janë të përfshirë pak më shumë në psikologjinë e njeriu, në fe ose në një lloj ato studimet universiste, universale etj etj, domethënë, gjithmonë kanë një lloj lehtësie për të arritur tek audienca, domethënë se gjithmonë godasin ose i përgjigjen në mënyra qesharake disa pyetjeve që gjithë secili i ka thellë brenda vetes, domethënë. Dhe ma ha mendja që e ke suksesin të garantuar. Ato, domethënë, unë kam ndjekur aq sa kam mundur të gjitha materialet që ti ke postuar në Instagram edhe me një mendje të thjeshtë inxhinieri, një projektim në të ardhmen, unë nuk mendoj se ka ndonjë mundësi tjetër përveç sa të vi një ditë që të plasi, domethënë. Se unë vërtet e shikoj stand up comedy si diçka që në Shqipëri do eci shumë. Edhe janë persona si ti, edhe të tjerë, domethënë që jeni të gjithë në të njëjtën kohë që po jepni atë kontributin tuaj të parë. E normalisht siç e ka historia aq e bukur sa është, gjithmonë pionerëve i rezervohet një vend i artë pastaj më vonë kur ti të jesh me fëmijë etj etj. Megjithëse unë të uroj që qysh gaz paç, domethënë, edhe kur ti jesh me fëmijë edhe gjysh atje me mikrofon në dorë ti jesh. Po që si ka dalë dëshira për stand-up comedy, domethënë? Se regjizur, domethënë pak teologji nga interesi jot personal ose shumë, edhe të gjitha interesat e tua të tjerë dhe në fund një ditë ti ke dalë ke thënë e di çfarë do të bëj unë. Unë do iki do tall trap do të një. Si është puna ja, më dole fiks aty ku doja, se jam fiks në një periudhë të jetës, po themi, që po mendoj, ore, çfarë do bëj unë unë çfarë do bëj, do bëhem regjisor, se unë, okay, nuk është se jam mjeshtër në një gjë, po themi. Ka persona që e kanë më truri i tyre funksionon që je bën specifik për një gjë dhe atë gjë do ta bëjnë më së miri. Ka njerëz që s'janë për asnjë gjë, ka edhe pastaj njerëz që dinë, si me thënë, mjaftueshëm ose dinë mirë nga shumë fusha të ndryshme. Dhe unë jam më shumë ke kjo e fundit. Dhe po merja do marr si model specialistët e një fushe apo do marr si model polimatët e dikurshëm, Ibn Sinan, Gazaliun, që ishin poet, ishin shkencëtar, ishin filozof, merreshin me shumë gjëra. Mua më duket që si thuhet çdo profet i ka folur popullit me gjuhën e vet. Dhe gjuha jonë, përveç shqipes, është dhe komedia. Pra, e qeshur. Ti di të thuash të vërtetat e mëdha përmes humorit, përmes shakas, për mua ke arritur të komunikosh masave atë që një politikan ka 20 vjet që mundohet ta bëjë dhe nuk e bën dot fare me sukses. Ose atë që po mundohet dikush ta bëjë përmes një shkrimi akademik që s'ka nerva ta lexojë njeri. Kurse humori i flet që të gjithëve, përveç atyre që s'kan zero sens humori, po ç'ti flasësh atyre. Po them, duke i folur tamam tema universale ose terma që prekin njeriu në fund fundit, thelbin e njeriu, gjëra që mua me vërtet më mundojnë, nuk është se mundohem t'i bëj nga dëshira për të dukur më i sofistikuar ose ku di unë. Këto janë muhabete që bëj dhe unë në përditshmërinë time. Këto janë gjëra për të Nuk ka nevojë ti jesh modest, domethënë, unë jam kundër kësaj se unë jam fajtor për të njëjtën gjë që mundohem të justifikoj veten time që pse bëj unë gjëra, por që e kam vënë re që nuk ja vlen më të justifikosh ti gjën pse e bën, sepse kjo është diçka që ti e bën, domethënë, edhe përderisa ti e bën, ma ha mendja. Nuk është se ti po merr miliona për të bërë këtë gjë, edhe po e bën jashtë dëshirës tënde, është diçka që ti e ke vendosur vetë edhe besoj se është një pjesë që nuk ka asnjë lloj kuptimi që ti të fillosh të justifikosh veten tënde pse i bën këtë gjëra, sepse duket qartë që buron nga diçka, domethënë. E drejtë, e drejtë. Këshill këshill e nevojshme kjo për mua të pak. Po, sepse ke parasysh gjithë ky ambienti inflamator tash, sidomos te në perëndim, ne që jetojmë jashtë, shikojmë pak më shumë, domethënë, po në Shqipëri ka qenë, po ka qenë më shumë nga ana politike etj etj që i kushtohet shumë rëndësi këtyre fjalëve, domethënë edhe po bie shumë pesha e veprimit, po bie shumë pjesa e bërthamës sepse janë të gjithë të fokusuar te fasada. E kupton? Po unë nga industria ime ta them që fasada është varilisht, fasada është ajo që duket. Fasada është një variabl i vogël që llogaritet në konstruksion. Domethënë është gjëja e fundit që ka rëndësi për mbarvajtjen, për prosperitetin e tjerë. Fasada është diçka që vihet që kur njëri të kaloj aty, domethënë, të ndihet mirë që kjo nuk që nga vetëm ku di që unë suva, po paska diçka tjetër. Edhe njëjta gjë mendoj se janë dhe fjalët në jetën e përditshme. Që se ti do e kapësh ka nisë, jo po e tha kështu, jo po e tha ashtu, jo po e quajti këtë, jo po e quajti atë. Nuk ma mendja se është audienca që do të celebroj ty, që do gëzohet që ti je aty, domethënë sepse mesazhi është brenda. Unë i kam vënë shumë nga pjesët e tua, për shembull, janë që më duken shumë të bukura, me thënë drejtën, domethënë është kompliment i pastër edhe bravo të qoftë se kanë disa mesazhe domethënë që ndonjëherë duken aq plain, domethënë aq të thjeshta, po që janë shumë fundamentale ato domethënë. Dhe unë ndonjëherë pyes veten, më duket vetja ndonjëherë egoist, më duket çik i keq, po pyes veten, a është vërtet gati ajo lloj audience, domethënë ti përbunoj ato shaka ashtu? E, prandaj ka qelluar domethënë varet dhe nga audienca. Kjo a good crowd, a bad crowd, që e ka pak fare e vërtet, se unë nuk e besoj asnjë gjë. Derisa kuptova që të njëjtin material, po them fiks, në detaje fiks, të shtunën qeshin që të gjithë, të dielën, jo se nuk qeshin, po për shkak se vetë materiali ty të imponon një lloj reflektimi, që është përtej asaj gallatës që ti do të kalosh vetëm me qeshë, me pinë i birë, sikur ndihet keq ajo ose unë erdha këtu që të harroj hallet ose të harroj këto problemet ekzistenciale të natyrës së njeriu. Unë nuk është se du t'i futem halleve me kokë, thjesht nuk kam gjë tjetër në kokë për të cilën mendoj. Mendoj për të tilla gjëra gjithkohës dhe më duhet ta thjeshtoj një çik dhe për publikun, mos ta se një gjë që urren publiku është kur ndihet fajtor ose kur ndihet më pak i zgjuar se sa ty. Këtë për shembull mundojmë ta kuptoj një çik si mund ta arrij, si mund ta them në një formë tjetër, sepse secën ndryshe, nuk jam për të treguar sa i zgjuar jam ose sa di ose sa thellë hy gjërave. Jam këtu për të sjellë një mesazh të thjeshtë. Të thjeshtë. Mi dohen njerëzit, se na ndodh Dario edhe në jetën tonë të përditshme, për shembull, unë nga që jam goxha pasionant i historisë, domethënë edhe mitologjisë, ndodh në tani nuk ndodh më sepse unë kam mësuar, kam vënë mend që nuk flitet me gjithë njerëzit njësoj, po në fillim kur bënin debate për shembull politike ose filozofike të aktualitetit, unë thosha domethënë jo po Genghis Khan ka bërë filan gjë. Edhe njerëzit gjithmonë ndiheshin të atakuar, domethënë që ha më buna dole ti jo Genghis Khan, domethënë shumica e rasteve dini sepse nuk e njihnin si figurë. Po nuk ishte edhe faji atyre drejt për drejt, edhe ishte pak faj im, domethënë që unë thjesht nuk e njihja dhe unë, edhe pse ishte tavolinë e madhe, domethënë ku dëgjon 4 apo 6 vet, edhe unë nuk e njihja atë crowdin tim, domethënë se edhe është e vështirë, ma mendja kjo është trial që do provosh, do provosh, do provosh, do provosh derisa ta masterosh. Patjetër, për kaq kështu bam bam si hyra unë në komedi, se hyra kështu shumë rastësisht duke i shkruar Arlindës që ka Cornerin, Corner Comedy Club, a bën open mic, a ke një material i gati dhe shkruaj kështu për 2 ditë, pati shumë sukses, doli shumë mirë që ditën e parë. Por aq shpejt sa e kam bërë për shembull, këto dy materiale që kam bërë, ka ecur shumë mirë dhe besoj që po mos të më kapja ajo plogështia, jo po se s'do ecësh, jo po se të doli keq një gjysmë nate ose një natë. si ishe fiks në 100% aty ku deshe, po mos më kapi kjo, po ta kaloj si test, mendoj që do eci. E kuptoj. E kuptoj. Plako, si ishte eksperienca e parë? Dita e parë që vajte atje. Shumë e kam unë këtë dellin që do vëmendje sigurisht. Dhe ndihem mirë që këtë lloj dëshire për vëmendje të paktën e plotësoj, po duke thënë ca gjëra që unë i besoj, për shembull, gjëra që them i besoj vërtet. Ose në mos i besoj, jam duke i diskutuar me njerëz, sepse më interesojnë vërtet të di ku do të qëndroj unë tek kjo lloj gjëje. E shikoj veten më përpara, kam pasur një lloj humori më comic relief, që është thjesht për hir të së qeshurës, për hir të kënaqësisë. Nuk jam më aq hedonist, nuk jam më aq i fokusuar vetëm tek kënaqësia momentale. Kështu që kur bëj një gjë që edhe publikut i aktivizon një lloj mendimi ndryshe, një lloj të menduarit jashtë të përditshmes, po themi, ose jashtë kornizave banale, le t'i quaj, të TikTokut, të rrjeteve sociale, të televizioneve, të Big Brotherave etj etj. E gjen shumë kollaj, domethënë të pëlqen si gjë. Hera parë s'kishte shumë njerëz, por doli shumë mirë. Është bukur fort. Ma mendja, unë e kam pasur dëshirë vetë, po nuk e di, nuk mendoj se jam akoma gati atje, plus që e kam dhe shumë vështirë të shkruaj në shqip, domethënë, kam një fletore të vogël që i kam shkruar dhe gjithë materiali është anglisht. Është pak për të ardhur keq në fakt, se unë jo se jam, po dua të jem çik patriot, domethënë, dhe më ndonjëherë më vjen inat me veten që nuk e kam atë aftësinë që ti shkruaj në gjuhën time, por e kuptoj, e justifikoj veten, është mirë apo është keq, është tjetër pyetje, po e justifikoj veten për shkak të ambientit ku jetoj edhe informacionit që unë akumuloj e çfarë më rref gjithë ditën. Se fatkeqësisht me ato tekste që kemi pasur ne, domethënë, edhe unë që kam ikur 18 vjeç nga aty, përpara nuk kam lexuar pothuajse fare, përveç sa kanë qenë fabula kështu. Ashtu kam lexuar në mas një, ku dëgjoj, 50-80 libra, po kanë qenë kështu gjëra jo reale, domethënë kështu romane, gjëra të shpikura, edhe kalova një pauzë shumë të fortë, edhe kur kam ardhur këtej për shkollën, pastaj kam filluar për të lexuar rëndshëm për sa i përket teologji, mitologji, psikologji, histori, domethënë shumicën e historisë botërore i kemi mësuar në anglisht, nuk diskutohet, kanali YouTube ose dokumentar të ngarkuar e tjerë. Edhe kjo ma mendja që më ka shtyrë në atë lloj degdisje. Ti ku jeton? Unë jetoj në Berlin, në Gjermani. Edhe po. Jo, vazhdo. No, sorry. Këto interesa e kam fjalën në psikologji, mitologji, histori janë mendoj baza e formimit të një njeriu në radhë të parë, sidomos kur ke të bësh me këto lloj profesionesh, podcaste, stand-up comedy, po themi dhe opinionistët ose analistët që ndajnë diçka me njerëz, po flas për ata që janë të rrequr në atë, jo për çdo lloj opinionisti. Kjo formimi i përgjithshëm mendoj që është më e rëndësishmja. Pastaj vjen pasurimi i gjuhës, që vjen përmes romaneve, poezive. Dhe unë e kam pas shumë vështirë të shkruaj në shqip, jo shumë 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 vështirë, po e kisha duke parë një gjë në anglisht, një gjë në italisht, duke lexuar më së shumti në anglisht, e harron, nuk e ke mësuar trurin. Kam vënë re që sapo dua të krijoj një material të ri, duhet të hap pak të një libër, ja kam marrë këtu Hans Christian Andersen, lexoj një përrallë edhe shikoj fjalë të reja që të më mësohet truri me një tjetër mënyrë të menduar, që është shqipja, po një shqipe, pak një shqipe e pasur me fjalë, se shqipja e përditshme është shumë e varfër, shumë i ka humbur shumë gjuhë atë ngjyrën. Edhe i mbaj shënim si Eminemi që mban lexonte fjalorët, që gjente rima për çdo lloj gjëje. Tash i kam mbaj shënime fjalë të re ose fjalë që i kam harruar, se fjalë që nuk i di, që më duken shumë funny, për shembull. Fjala klloçkë, ku di unë. Po. Po, sho, rastësia do me thënë është perfekte në të rast, në mënyrë analoge unë me ty jam duke lexuar për momentin tregime të moçme shqiptare, do me thënë është libër që e kam blerë im vlla, e ka blerë në vitin 2004, ku thënë është. Libri është Time brenda, e di e kam këtu. Po, është super libër, do me thënë, madje edhe Mitrush Kuteli ka ato fjalët e vjetra që përdoreshin aso kohe në Tiranë edhe në Pogradec, fiks, i njëjti. Edhe kam vëre, unë, shiko, ndryshe nga ti që bën stand-up comedy, do të thënë, mua më lejon podcasti që të diskutoj tema dhe unë kur diskutoj zakonisht diskutoj gjëra që nuk i di, sepse ato që i di dhe që i kam të faktuara i them vetëm kur pyetem. Se kjo është mundësia më e mirë me që takon njerëz, flet me njerëz të tjerë për shembull, edhe gjithmonë duhet i konsumosh këto që të arrish në përfundim, mbase nuk ka për ta gjetur asnjëherë, po më mirë se sa dje do ishe. Po. Mik i dashur, dhe leximi unë e kam e shikoj shumë veten për shembull. E mëson goxha. Po kryesoja pastaj është marrëdhënia ndërnjerëzore, komunikimi. Se mund të rish, mund ka pasur dhe periudha që mund të rria 3 muaj mbyllur në shtëpi, sidomos gjatë pandemisë, vetëm lexon, po s'pate komunikimin njerëzor, të rrofshin dhe librat, të rrofshin shkollat, të rrofshin videot e YouTube-it e tjerë. Kjo izolimi social është vrasës i këtyre lloj karrierave. Ti e ke profesion që do flasësh me njerëz dhe do mësosh me njerëz. Kjo që është shumë gjë e bukur, shumë gjë. Po të vësh re për shembull gjithë podcasterët, Lex Fridman, Joe Rogan, i shikon një lloj rritjeje personale, një lloj rritjeje në karakter dhe në personalitet, sepse flasin gjithkohës me njerëz. Edhe gdhë të kishe qenë domethënë duke folur me një veta gjatë gjithë karrierës, diku do dilje, se nuk ka shanse, është e garantuar. Edhe unë e kam vënë re pasi baza ime e komunitetit që kemi krijuar, do me thënë që më ndjekin edhe dëgjojnë podcastin, që i përshëndes, i dua shumë, jeni spektakolar. Ma kanë vënë re, do me thënë që më kanë bërë ca prerje të vogla, më kanë dërguar inbox: "Plako, shife si flisje gjatë episodeve 1 2 3 4 5 6. Edhe shiko ku je tani, do me thënë që po edhe ke filluar, ke kthyer në video, po flet me njerëz që nuk i njeh fare, se më përpara do të ishin gjithmonë të lidhur nga dikush ose i njihje në mënyrë paraprake, do me thënë të tjera." Shiko, rrugëtimi është gjë shumë e bukur, sidomos kur e kthen kokën mbrapa, do me thënë, dhe e shikon si e ke filluar etj etj. Është Do kur qesh thua o sa budalla që isha, ato janë dhe momente edhe më. Ato janë më spektakolare, do me thënë. Po ajo është e të qenit, do me thënë, ose e të dashurit, për të qenë pak filozof, që ta duash dijen, të duash të mësosh, do me thënë. Edhe shumë njerëz fatkeqësisht edhe i keq përdorin këto fjalë, do të thënë filozofi, ka shumë që përdorin filozofinë dhe thjesht mund të përmendin 1 2 3 që kanë lexuar, po thjesht nuk e dinë fare se çfarë do të thotë edhe sa është, edhe pse është grind gjatë gjithë kohës, do me thënë është rrugëtim i bukur, është rrugëtim i bukur. Unë do kisha dëshirë që më shumë persona të kishin të njëjtin se ta themi dëshirë për të përzier me njerëzit. Mundësisht me sa më shumë njerëz që nuk njohin, mendoj se është thjesht shumë e bukur, shumë e bukur për të lënë pas dore. Ose rritesh, mëson, rritesh sërish, mëson, rrëzohesh, ngrihesh prap, kryqëzohesh, ringjallesh, të tëra i kalon. Të vjen, të duron Zeusi zjarri, ja jep njerëzve, të djegin ty në zjarr pastaj bashkë me të tjerët, rilind prap në një figurë tjetër. Është jeta apo jo? Perfeksioni i këtyre historive të lashta është që në mënyrë figurative ose ndonjëherë edhe drejt për drejt mund t'i përdorësh secili në jetën e tij të përditshme. Si mitologji, po, këtë thot Francis Bacon këtu, dijet e të lashtëve. Po e thot dhe Jungu, e thot edhe Joseph Campbell, The Hero with a Thousand Faces, heroi me 1000 fytyra. Thotë që çdo histori, edhe ky këtë thot, çdo histori e botës, fetare, mitologjike, thot të njëjtën histori. Për shembull, ke Star Warsin dhe Harry Potterin, që është në krye në protagonisti është një jetim. Edhe Harry Potter jetim, edhe. Lukasi që kërkon Darth Vaderin që i del që është baba, "I am your father." Edhe Jezu Krishti po ashtu kërkon atin qiellor, që është edhe më lart. Historitë të njëjtën gjë thon. Pak këtë kam kuptuar unë në narrativ, që është stand-up comedy, dhe në regji, në rrethimtari po them. Janë, shiko, janë e ndjek ti Jordan Peterson? Po, ai është neo-jungian, kështu që kam qef Jungun, pastaj atë. Po, normalisht, normalisht. Për ta gjëra. E po, shiko, ai është figurë pozitive, për shembull, sepse un kam kaluar tek Jungu prej atij. Prej referencave të tij, dhe un jam person që kam atë shokun e brenda unë, kështu po përmendi diçka tjetër nuk e besoj direkt, duhet ta shoh vetë çka ka thënë ai, se nuk e kam bezdik kështu kur i marr çik shablon, prandaj. Jo, atë shpjegimin në Biblical Series, ose edhe atë me Pinokun, ose atë me Peter Panin, i ka fantastike, për shembull. Aty e kam njohur, te shpjegimi i Biblës e kam njohur 6 vite, 7 vite para, nuk e mbaj mend fiks. Unë për shembull se lexova Jungun, që ndër shpjegimet biblike që bënte, bënte edhe shpjegim të sures Kehf, që është kapitulli i shpellës në Kur'an, dhe është një analogji për 7 the seven sleepers, 7 djelmoshe që flenë në shpellë, dhe i bën një lloj analize psikologjike kësaj historisë dhe më habiti, do të thënë, tash unë pas kam pas në shtëpi këtë libër gjithë kohës dhe s'e kam lexuar në këtë lloj forme. Kur i lexon në një formë psikologjike, kam marrë një të tjetër kuptim, se duke i marrë shablon si gjëra literale, sigurisht që asun si s'do t'i honepse dot si histori, jo, po u qa deti me vërtet, s'u qa me vërtet. Shikohet metafora dhe qa përfaqëson ajo lloj metafore, që është një gjë që ndodh me njeriu gjatë gjithë jetës së tij, që nga lindja deri kur vdes, janë këto pikat mitike ose epike ose biblike që ndodhen në jetën tonë. Dhe janë edhe sipas moshës. Qa mendon për ta antiteistët, plako, njerëzit që janë agresiv komplet, që thonë që o po, pse ta marr unë metaforë, pse nuk e kanë shkruar ashtu si është? Zotin që mohojnë ateistët, e mohoj dhe unë, se ata thonë nuk ka burr lart në qiell që quhet Zot. Atë e mohoj dhe unë. Nuk ka burr lart në qiell, e them unë, nuk ka baba lart në qiell. Unë mendoj që po flisja për ata një grad më sipër, si quhen anti, si ka. Po, për ata po flisja që thonë që nuk ka pik. Se besoj shumë, kam qenë vetë i tillë dhe mund të them që në qoftë se je duke mohuar çdo lloj zoti, atëherë në shumë si zoti jot është egoja jote. Në thjesht që nuk e duke e kuptuar. Sepse në një farë forme çdo lloj antiteisti bën një jetë hedoniste, një jetë të bazuar në parimet e liberalizmit që rritet kënaqësia dhe ul vuajtjen. Dhe me këtë lloj parimi që s'është shumë nuk është shumë i saktë, mund të ngjaj shumë bukur në letër, por kur e shikon për shembull çka ka ndodhur kohë e fundit, me një shembull. Dolën në Japoni një studiues, doktor universiteti, tha, mirë që Japonia ka problem plakjen, ajo që të bëjmë, tha, është pleq do të bëjmë vetvrasje masive. Kjo tash i bazohet tek parimi që rrit kënaqësinë e popullit dhe ul vuajtjen, i ul barrën, i bën njerëzit më të lumtur etj etj. Ose tjetri në Suedi që thoshte nuk duhet hajmë kafshët se po ngrohet bota dhe do vdesim, duhet hajmë gjyshrit, thoshte. E kupton ku shkon? Kur nuk beson asgjë, nuk është problemi që nuk beson. Kur nuk beson në Zot, nuk është problemi që nuk beson asgjë. Problemi është që beson në gjithçka. Dhe çdo gjë bëhet e mundur. Ky është problemi më i madh. Se ka thënë Umberto Eco. Diçka që më bezdis me këta tip të kësaj lloje, dhe vërtet më bezdis, edhe un jam respektues i çdo individi derisa vetë tek individët që thonë jo për çdo lloj gjëje. Është vetmi klas e njerëzve që unë nuk e toleroj. Domethënë, dhe jam i gatshëm dhe i etur për debat. Normalisht civilizuar, se unë nuk po them të më fillojmë të shajm nga rob, po që i kam me qejf të kundërshtoj gjatë gjithë kohës për vetmi fakt se e di çfarë është një argument që ta përdorin që mua më ngordh fare kështu, për shembull. Është thotë që o po nuk të duhet Zoti ty për të qenë njeri i mirë. Edhe të njëjtët idhull që këta kanë pasaj, domethënë nxjerrin këto që thua ti, ti vrasim ata ose ti fusim kështu tani. Ja pra që të dash ka më zemër. E di si është puna, në Islam është një gjë, një koncept shumë i lezetshëm që quhet fitra, që do thotë ta përkthesh predispozita e natyrshme e njeriu. Si të thuash, Gjendja primordiale, gjendja origjinale e Adamit. Adamit ju mësuan emrat hyjnor, ju instalua shpirti i Zotit, po themi, dhe u bë një lloj përfaqësuesi i Zotit në tokë, sepse kishte gjithë vetit e Perëndisë, po themi. Dhe kishte mëshirën, dashurinë, respektin, përkujdesjen, drejtësinë, gjithë atributet hyjnore që i njohim. Kështu që njeriu, paktën në Islam, njeriu lind me predispozit për të besuar në një krijues, që është pa formë, pa imazh, pa idhull, pa manifestim në gur, në drur, që mund të manifestohet vetëm në përmes diellit, hënës, yjeve, pemëve, përmes natyrës, po themi. Dhe instinkti i dytë është që jeta bazohet mbi parim drejtësie dhe dhembshurie. Sepse empatia dhe drejtësia janë dy gjëra që na bëjnë njerëz dhe na përbashkojnë në çfarë lloj kulture që jemi. Edhe tek popujt primitiv, tek popujt fiset afrikane, indigjene, fiset Native Americans, amerikanët indigjen, ekziston po një lloj gjëje, po një besim në një forcë krijuese madhore që nuk përshkruhet dot nga imagjinata e njeriu, përshkruhet në terma shumë simbolik, po themi. Dhe e dyta është që bën një jetë etike të bazuar në drejtësi dhe në dhembshuri ose në empati, empathy. Kjo tash i humbet, sidomos kur jeton në botën moderne, ku çdo lloj vlere dhe çdo lloj antivlere, për shkak të filozofisë postmoderniste që thotë nuk ka të drejtë dhe të gabuar universale. Çdo gjë është e dyshueshme, edhe ide të frikshme si të tipit pedofilia, sot ekselide po merren në konsideratë, jo po ta quajmë moralisht të drejtë, ta quajmë moralisht të gabuar, sepse çdo gjë është bërë relative. Ti quajmë persona që janë të tërhequr nga minorët. E, MAPS, e, duke vendosur terma politikisht korrekt këtyre perversioneve dhe duke qenë perversione brenda botës moderne, duke qenë të korruptuar në natyrë, duke qenë të korruptuar në genetik, se ças po ham, ças po pim, ças po futet nëpër kimikate, ças po thithim nga hundët, ças po fusim nga veshët, dhe ndryshon njeriu, nuk është më njeriu i njëjtë dhe e ka shumë vështirë të lidhet me këtë pjesë të natyrshme të vetes së tij. Feja tash ty të ndihmon që të rikthehesh kësaj, të është një lloj përkujtimi asaj që ke harruar. Kështu e shikoj unë. Por të duhet ky përkujtimi që ke një gjë si për kokës tate që të mban me këmbë në tokë, po themi, të mban njeri. Po, shiko, me një klasë, një diçka që këta lloj individësh që drejt me thënë nuk e kam as problem ta them që nuk është e thjeshtë të respektosh individë të tillë. Është hipokrizia që i shoqëron gjithë kohës, sepse marrim shembullin këtyre për këtë pjesën e pedofilëve, domethënë e tjerë. Tani persona janë individë që po thonë që okay, do të përdorin një term politikisht korrekt, e zënë se ai ka të drejtë, e kupton? Është një njëjti grup që thonë ne jemi racista për se, jemi maskilista ose seksista për se, e të tjerë e tjerë. Edhe janë grup që për çështjet e tyre e besojnë fundamentalisht që ne jemi të koduar në një lloj mënyre. Po. Ata ta bëjnë nga baza morale. Pra thonë nuk ekziston morali dhe të bën moralist për gjërat e tyre. Pikërisht, edhe kjo është hipokria, domethënë hipokrizia që duket kaq qartë, është qelq plako, duket kaq thjesht që për temat që atyre i interesojnë, domethënë që nuk kanë asnjë lloj baze humane, them unë jam shumë i bindur që s'ka bazë humane, është thjesht e lig për natyrë, por kjo është një temë tjetër. Për këto tema, do me thënë, ata thonë që po, ne jemi të programuar, ne kemi një lloj fundamentalizmi, kemi një lloj predispozimi për të qenë kështu. Kurse në rastin që përdoret që ne kemi një lloj farë lidhje me njëri tjetrin, kemi një lidhje me ambientin, se unë i respektoj ata që nuk besojnë në Zot për shembull, e kupton se ti beson tek Zoti, unë besoj te Zoti, njëjti Zot besojmë në fund se njëjta fe, njëjta deg fesh është, sorry. Po. Edhe po shumica e këtyre besojnë tek natyra, besojnë tek universi, e kupton? Për mendimin tim, vërja emrin si duash, si ajo e njëjta gjë është për mendimin tim. Emërtim i ndryshëm kaq. E, edhe këta të tjerët pastaj domethënë që anulojnë çdo lloj gjëje komplet në qoftë se nuk i paraqitet atyre tezës edhe doktrinës së tyre morale ose në këtë rast mund ta quajnë edhe e bë moralish, si për morales, domethënë se aty ata kanë kaluar në atë lloj, domethënë. Ata vërtet po mundohen të jenë Übermenschit, kështu që Një anë, po, sepse ai tha Zoti ka vdekur dhe neve e vramë. Se ne themi vetëm Zoti ka vdekur, po është pjesa neve e vramë, që do të thotë se asnjëri nuk e thot atë. gjalli. Asnjëri nuk e thot atë pjesën e Po, dytë ata të Nietzsches. janë krenar që e kanë vrarë, nuk e thonë, po janë krenar sepse duan të bëhen ata Zoti. Kjo është, po themi, mosbesimi i vërtet për mendimin tim, ose blasfemia e vërtetë është kur ti e pandeh veten Zot në sensin e pavarësisë tënde ndaj të tjerëve, ndaj dëshirave të tjerëve, ndaj lirisë së të tjerëve, dhe pastaj ti e vendos veten tënde në vend të Zotit. Këtë gjë bëjnë dhe fetarët. E bëjnë më keq nga të gjithë madje ndonjëherë. Njerëz janë të gjithë. Çdo njeri e ka të farën e Luciferit brenda tij, që pa pati arrogancën që të lartësoj në një grad me Zotin. Dhe kur e bën krijesa, është ndryshe sepse e bën të arrogant, nuk i jep fryte si gjë. Ky lloj lartësimi kaq i madh. Beson se ka një ndryshim, unë besoj, më kjo është pyetje idiote, ose ta them më mirë si fjali. Unë besoj se për shembull edhe fet zakonisht të janë goxha kodike, domethënë që kanë ca rregulla strikte shumë, domethënë edhe unë normalisht ndonjëherë duke bërë shaka, nuk e di se si mund të jetë muhabeti, mund të përdor ndonjë fjalë që I am God, e kupton. Edhe ndonjëherë ndihem keq me këtë vetën, që pse e thash se duket blasfemi e pastër, po që në Bibël thotë, a nuk ju kam thënë që jeni perëndi? E citon dhe Jezusi, është citat nga Dhjata Vjetër. Elohim, në sensin si perëndi jemi. Po. Jemi përfaqësues të tij në tokë, kështu që jemi Zot. Edhe ideja është tjetër gjë të përdorësh atë, domethënë, është tjetër gjë ta besosh. Unë mendoj se të frikshëm janë ata që e besojnë atë. Po. Ku e kam fjalën dhe unë tek zëvendësimi përmes sjelljes arrogante, Për mua këtu e dallon njeriu, domethënë. Nuk është as inteligjenca që e bën dikë më superior, është për inteligjenca emocionale. Kemi edhe studime, domethënë, së fundi tregojnë që ata që kanë IQ më të lartë, koeficientin e inteligjencës për arsyes, mund të ecin në jetë, po nuk i ndalon së ecuri arroganca e tyre, sepse thonë unë jam më i zgjuari i botës. Dhe këtu çalojnë. Kurse ata që kanë IQ pak më të ulët se sa ata, por kanë inteligjencë emocionale më të lartë, që do thotë se kanë dhembshuri, kanë empati, kanë përulje. Përulja është thelbi i këtyre karakteristikave. Ta ecin në jetë sepse kanë nuhatjen njerëzore që i mungon të tjerëve. Ta nxejmë çik pjesën e rrit, fillojmë çik në këtë periudhën moderniste dhe ultra progresiste. Si shikon këto zhvillimet duke filluar që nga woke, duke filluar që nga këto temat LGBT, QR, AUIU, më the të thash. Unë kam punuar me organizata LGBT në Tiranë, në kohën kur besoja tek ideja që ta me vërtet janë të persekutuar ose të paragjykuar nga shoqëria. Por kuptova shumë shpejt që ashtu siç nisi si diçka me dëshirë për t'i bërë mirë njëri tjetrit, për t'i dhënë lirinë njerëzve që në një shtet sekular të jetojnë si të duan, kuptova që bëhej shumë shpejt një vegël politike, dhe një vegël politike që nuk nis me hierarki horizontale, nuk nis nga vetë njerëzit që vetë vuajnë në përditshmëri, por nis nga persona të tjerë që janë shumë shpesh janë ambasada, filantrop të huaj që na duan të mirën, e tjerë, e tjerë. Dhe e shikoj problematike përdorimin e këtyre kauzave për qëllime të tjera që s'dua t'i futem në, s'dua t'i vendos kapelën e konspiracionistit, po për mua janë që të gjitha në funksion të korruptimit të natyrës njerëzore. Janë të gjitha në funksion që ta ndajnë njeriun sa më shumë nga ajo që e bën njeri, sepse që në momentin që ti thua, nuk thua unë jam njeri, po thua jam gay ose jam kështu, thua preferencën tënde seksuale, sapo e ke shkëputur nga realiteti i tij njerëzor. Po pse mo njeriu aq është? Njeriu ça fut brenda e ça nxjerr jashtë është, nuk është ajo. Po ashtu po barazohemi me jashtëqitjen tonë, sepse dhe jashtëqitja ka të njëjtën ADN si una, Kanë ngrënë të njëjtat gjëra siç kanë futur në gojë dhe është po e njëjta gjë me mua. Po jo, s'është ky njeriu. Të kot rrojmë pastaj. Kam punuar për tilla organizata dhe jam shkëputur sepse nuk e besoj më si kauzë time. Jo se nuk besoj në liri personale, besoj shumë tek individualizmi, por jo tek liberalizmi i doktrinor. Sa po ta vësh re, ajo që duan të bëjnë në botë, sidomos Amerikë, në Perëndim ku jeton dhe ti, këta pse e kërkojnë më shumë martesë gay në çift, pra një burr me një burr, ose një grua me një grua. Pse nuk kërkojnë poligami? Martesë monogamike ka vetëm kisha ortodokse dhe kisha katolike, pra krishterimi. Dhe janë një farë mënyre edhe tash që po i futen në kishave të bindshëm, domethënë, po dalin për historinë, po thonë që i ka bekuar Perëndia martesa të tilla, ndërkohë që s'është e vërtetë, më vjen keq. S'është e vërtetë, nuk ta thot. Read your book. Në këtë moment ata duan të zëvendësojnë, duket sikur po duan të zëvendësojnë kishën e krishterë ose kishën katolike. Të marrin atë lloj roli autoriteti që sanksionon veprimet e njerëzve, që i shpërblen të mirët dhe i dënon të këqinjtë. Sa të rol po bëjnë. Pra është një lloj fare luciferiane që kanë për të marrë të njëjtin lloj kontrolli siç ka pasur ose siç e ka X kish X organizatë fetare. Shumë duket. Ishte edhe kjo shiko kur tani që e thua domethënë me zë të lartë dhe që unë e dëgjoj bën pak më shumë sens. Unë nuk e kisha menduar deri në atë fundamentalizmin që mund të donin të hidhnin poshtë institucionet. Unë e besoj se jo njeriu, jo ai personi që është gay ose lesbik, por organizata. Unë besoj që është thjesht një antivlerë. Është fjala më e thjeshtë, domethënë, për ta thënë një antivlerë që shiten si vlera, që janë për mendimin tim po luftohet shumë që të humbet kompasi njerëzor, të humbet ajo çka jeti për të çka ke për të ofruar shoqërinë, duke edhe kjo ka filluar që me këtë valën e keqe të feminizmit, jo duam kuota ose gjëra. Kuota është përse, ore matematikisht kuota është diskriminuese, sepse kuota thotë që ti si individ nuk ke aftësinë të marrësh pjesë në filan institucion ose në filan shkollë, edhe për këtë arsye ne duhet të bëjmë një kuotë që këto numra të jenë të rezervuar për ju. Edhe kjo nuk ka debat. Këtë sa njerëz thonë që jo ndihmë. Ajo është diskriminimi fundamental, domethënë kjo pjesa woke culture edhe radikalët racist kanë shumë gjëra barabartë me njëri tjetrin se kanë segregation, ndarjen në mes individëve, qoftë nga feja, qoftë nga pikpamja politike apo nga raca, e kanë të njëjtë. Racistët thonë nuk i duam, çoj në vend tjetër. Këta i thonë i duam shumë, kështu që çoj në një vend tjetër, të jenë bashkë. E kupton, është fundamentalisht e njëjta gjë. Edhe unë jam i bindur, tashmë jam i bindur, kur pasi jam rikthyer në këtë spiritualizmin tim, pasi jam rikthyer, domethënë jam i bindur që ka një luftë të hapur kundrejt familjes, sepse ajo është gjithmonë nukleus, si gjithmonë. Në shumë shtete të perëndimit, domethënë, dhe Kanadaja ka ligjet më të forta për këtë, fëmia nuk të përket. Nuk e di nëse e ndjeni, po fëmia i përket shtetit. Ja, Kanadaja janë Pikërisht, janë fëmia i përket shtetit edhe mund të marrë vendime shteti për fëmijën tënd që ti nuk ke asnjë lloj gjë. Është edhe seksin fëmijës, por mos bëj gati i mësosh fetë fëmijës tënd. Pikërisht. Edhe ka një rast i tillë ka ndodhur, ma një se ti do jesh në dijeni diku në jug të Kanadas. Për shembull, ai babai që kishte lënë gjithë pasurinë e tij, sepse kishin filluar procedurat për vajzën e tij, për t'i ndryshuar gjinin dhe ky nuk dinte asnjë gjë. Por nëse se mund të kapen edhe ata që dëgjojnë, jo janë anekdota e gjitha. Problematika është se shitet sikur është zgjedhje. E kupton këtë procesin jo, po ne duam të japim zgjedhje. Ne thjesht duam që të japim këtë. Edhe këtu unë fus në të njëjtin edhe feminizmin bashk. Unë jam, domethënë, unë kam shembullin feminist më perfekt në botën time, që është mamaja ime. Mamaja ime, domethënë, është domethënë, e di si mamaja ime, si, e ke pasur ato goddess në kohën e Greqisë, domethënë, ose ato luftëtaret, ma ashtu e shoh nënën time se ka punuar, është coptuar gjithë jetën e vet. Ne i kemi pasur të gjitha, s'na ka munguar asnjë gjë në shtëpi me të pastërtinë të gatuar me të gjitha. Edhe. I ka arritur, domethënë, nga një klasë punëtore që vijnë vet, i ka nxjerrë të dy djemtë e saj me shkollë të lartë. Që mamaja jote ose mamaja ime ja kanë dalë dhe janë gra të zonja. S'ke pasur Pikërisht. Edhe mamaja jote do të kishte lënë, domethënë, ty të vogël, do të kishte lënë ty, të kishte braktisur në dorën e shtetit dhe partisë, të kishte vazhduar karrierën. Dhe që i ka bërë të dyja. Më ka bërë një herë mua, më ka bërë të vëlla, ka bërë mua, ka bërë dhe karrierën, dhe i ka bërë që të gjitha. Ja që bëhen të tërë. Bëhen të gjitha edhe kjo është ai iluzioni. Iluzion dhe pastaj kur shkojnë 30 sa vjeç, 40 vjeç, vetëm me macën në shtëpi. O bo bo, pse s'e bëra fëmijë ose pse nuk ju How dare you, si guxon ti të përmendësh macën në për shtëpi? E ka thënë vetë një feministe e madhe këtë gjë, tha: "Unë vajtoj", tha, "fëmijët e mi të palindur." Nuk i kishte abortuar, nuk vajtoj fëmijët e mi që nuk i kam lindur. E ka thënë fund të jetës, masi i kishte thënë gjithë grave që bajte e fëmijëve është aty me larjen e çimentove ose me pastrimin e dyshemes. Që nuk ka gjë më sublime, nuk ka kuptim, po pjesa që doja të dilja unë, Dario, është sepse është iluzioni i zgjidhjes që për ne luftojmë, thonë, për zgjedhjen e femrave që të mundsojnë karrierë. Po, Sikur ligji thotë që nuk mund të kesh karrierë. Janë të gjitha, domethënë, edhe në qoftë se mund ta ato diku në një dokument mund ta kenë, domethënë, të shkruar që ne luftojmë që të këto të ketë drejtë zgjedhje. Por propaganda edhe, ose më saktë fasada që këta e duan shumë në shoqëri, ku bazohet? Bazohet jo unë nuk merrem me punë shtëpie. Bazohet që jo unë mund të dal me sa meshkuj të dua, domethënë, edhe në mënyrë tek ulja përgjegjësisë në këtë rast. Pikërisht. Edhe kur kalon një farë pike, domethënë, dhe pakënaqësia normalisht nuk rritet, nuk ulet, por rritet, se normalisht nëse nuk vuan nuk merr. Nuk ka të pjella nëse nuk kthehet toka, që të bjeri bretku, domethënë, atë kazmën, edhe normalisht në përfundim të gjithë kësaj të gjithë këtij rrugëtimi, për mendimin tim demonik, fajin e ka shoqëria përsëri, sepse nuk e ke ti. Ti asnjëherë nuk e ke fajin. Ti i bërë restart çdo gjë, ti ndoqe doktrinën. Ti janë veshur syt me një lloj doktrine që thotë që ti nuk ke asnjë lloj faj. Është Bleoni që ta ka nxjerrë jetën, është Mario që ta ka nxjerrë jetën, është Dario që ta ka nxjerrë jetën, është Filani, është Fisteku. Se ta janë patriarkat, këta po nuk po të lënë ty të punojnë, këta po të detyrojnë ty të punojnë. E kupton? Ne kemi probleme për sa i përket femrave në Shqipëri, ne kemi probleme të jashtëzakonshme. Domethënë, sidomos për dhunën ndaj femrave, këto gjëra që ndodhin, domethënë, që shohim në live, ajo nuk diskutohet. Unë ja them njerëzve që ajo nuk ka nevojë për feminizëm, sepse atë të mbron ligji. Ti, zotëri i dashur, duhet të vesh merr këdo për dore, ik te gjykata, ik te policia, thoj: "Zotëri, ose jep dorëheqjen, ose jepi zgjidhje këtij." Sepse ty xha ligji të mbron, nuk e ka fajin ligji. Çfarë po kërkon ti? Ajo lidhet më shumë me një ndërtimin e një shteti të fortë funksional. Tash në një shoqëri disfunksionale, sigurisht dhe familja nuk funksionon. Po mua më vjen inat që kur ndodhin këto vrasjet e grave, dhunë etj etj, nga që ndodhin në familje, në çift heteroseksual, dhe këtë heteroseksualizmin e barazojnë me familje tradicionale. Tradicio nuk do me thënë çdo lloj familje heteroseksuale. Familja tradicionale ka vlera, ka baza, ka shtyllë kurrizore, ka sistem nervor, funksionon si një organizëm i shëndetshëm dhe bazohet tek kënaqësia dhe tek të lumturia dhe tek përgjegjësia e secilit anëtar. Nuk është familje tradicionale kjo që kemi sot. Kjo është familje e degjeneruar, qoftë heteroseksuale, qoftë homoseksuale, çdo lloj familje është me degradim në shoqërinë tonë, tek komshinjtë tanë, tek familjet tona, tek shtëpitë tona, çdo lloj familje është në këtë lloj gjendjeje. Dhe është lufta më e madhe, domethënë, që po bëhet indirekt përmes televizionit, përmes filmave, përmes pornografisë, përmes muzikës. Po flas për lloje muzike, lloje filmash, lloje kontenti që i shikojmë gjithkohës, na sugjestionojnë, na hipnotizojnë, na fusin në një lloj çorbe psikologjike ku s'dim se çfarë të bëjmë dhe e shkarkojmë përmes asaj që na bën kafshë, që është dhuna, që është dora, që është lëvizja, që është instinkti jon bazik. Nuk e di, unë, shiko, Me që jetoj në të vend që jetoj, kemi dhe ato grupet tona që përballojmë ide. Unë nuk kam arritur të, nuk është diçka që akoma s'e kam arritur me veten time dhe nuk po di si t'i bëj ball që të trajtoj të tilla tema dhe je seksist, je ignorant, je maskilist, je homofob, je nazist, domethënë, nuk kam pasur mjekra të deri këtu, edhe më ka qelluar që në bare në mes Berlinit nga një gjerman të quhem nazist, e kupton? Si mund, domethënë, me që ti ke një zhvillim, se unë mund të mbaj deri në mëngjes të them si ndërtohet një godinë nga fillimi deri në fund. Tek corneri. Do i ke për Po. Edhe në rregull. Kjo është pyetja e fundit gjithsesi, domethënë. Kështu që Kush është favori im që unë i kam provuar që të gjitha. Pra, në më dalë para një ateist, unë i them kam qenë vetë 7 vjet ateist, ja si ty them mos e ofendove ti se e di më mirë se ty se e kam te kaluar atë gjë. Në më dalë para një LGBT-s, një feminist, unë kam mbrojtur, të kam bërë video, të kam bërë propagandë ty gjithë jetën. Ja si mbyll edhe për ty, se e kam te kaluar dhe tënden, jam përtej asaj tëndes. Në më dalë para edhe një fetari, po themi, që e merr fen sipërfaqësisht, edhe ty të kam kaluar po me kohë që në gjimnaz. Dhe kjo më favorizon. Më favorizon, po më bën dhe që më urrejnë që të gjithë. Më urrejnë që të gjitha këto që persona që identifikojnë veten me sekte, me parti, me grupe shoqërore, me komunitete etj etj. Sa më shumë larg këtyre etiketimeve, izmave, feminizëm, nazizëm, islamizëm, kristianizëm, po, mund marrë gjëra të ndryshme, vlera të ndryshme nga secila, po ti je njeri, je bëu rob zoti. Unë e quaj rob zotizëm të filozofinë time, i vetmi izëm që mund të pranoj është të mohoj izmat e tjerë. Dhe është një mënyrë që ti ruan të paktën shëndetin tënd, po nuk do pëlqehesh fare nga shumica. Të gjesh një pakicë tjetër njerëzish janë, si edhe vet, që janë paktën gati për të dëgjuar si gjëra. Spektakolar. Atëherë, unë do të mbaj më. Më falenderoj shumë edhe do kisha zakonisht do kisha dëshirë shumë që të më vi edhe herë të tjera, domethënë sa pasi këshilla që më kanë dhënë pas kanë qenë on point edhe pas ka funksionuar shumë mirë. Respekte. Të dalësh me sukses dhe shumë faleminderit, do vi me shumë kënaqësi. Super.